Kjo ndërtesh të pas meje është dega e pare e prokurorisë e lartë populore të Kinës, një institucioni cili i raporton Asamblesë Kombëtare Populore për veprimtarinë e zbatimit ligjit dhe tërësisë këtu në Kinë. Veçanërisht me ardhjen e presidentit Xi Jinping, çështjet e luftës kundër korrupsionit, shteti i së drejtës dhe sundimi i ligjit janë në fokus. Edhe këtë vit Asamblea Kombëtare Popullore pritet që të marrë në shqyrtim dhe të udhëheq reformën në drejtësi, duke marrë njëkohësisht edhe vendime të rëndësishme për të. Kryetari i Gjykatës së Lartë Popullore i Kinës paralajmëroi gjykatat e vendit për luftën kundër korrupsionit dhe bëri një mea culpa për keq administrimin e drejtësisë që ka shkaktuar zemërim publik. Duke mbajtur raportin para sesionit vjetor parlamentar, Zhou Qiang kritikoi gjykatat dhe u bëri thirrje gjyqtarëve të rrisin transparencën. Të gjitha keq administrimet e drejtësisë që janë zbuluar deri më tani duhet të korrigjohen në një mënyrë të përgjegjshme për ligjin dhe qytetarët. Me keqardhje për keq administrimin e drejtësisë, ne kritikojmë veten thellësisht dhe u bëjmë thirrje gjykatave të gjitha niveleve të nxjerrin mësime të thella dhe të forcojnë më tej parandalimin efikas të rasteve të padrejta e treme dhe korrigjimin në kohë të mekanizmave. Gjykatat kanë rishikuar vendimet për 1317 çështje gjatë vitit 2014 dhe korrigjuar një numër vendimesh të padrejta. Gjykata e Lartë Popullore e Kinës ka premtuar vazhdimisht marrjen e një reforme ligjore për të mbrojtur të drejtat e shtetasve dhe parandaluar abuzimet juridike me qëllim shuarjen e paknajsive ndaj sistemit gjyqësor. Ndërkohë, prokurori i përgjithshëm i Kinës, Cao Jianming, tha në raportin e tij para deputetëve se institucioni që ai drejton ka shtuar ndjekjen e çështjeve të korrupsionit. Ne kemi zbatuar me vendosmëri politikat qendrore të partisë kundër korrupsionit, kontrolluar seriozisht 21487 raste penale që përfshin 55.101 njerëz të postave të ndryshme, duke shënuar një rritje nga viti në vit, prej 7.4%. Me aprovimin e qendrës, Prokuroria e Lartë Popullore ka rregulluar mekanizmat e saj të zbulimit dhe parandalimit, duke krijuar një zyrtë të re qendrore kundër rryshfetit dhe korrupsionit dhe forcuar udhëzimet, drejtuar dhe koordinuar rolet. Ne jemi në ndjekje si të tigrave, ashtu edhe të mizave, dhe kemi hetuar 3664 raste korrupsioni, rryshfeti dhe keq përdorimit pasurive publike, ku çdo rast ka një vlerë prej 1 milion yuan. Prokurori i përgjithshëm tha se 28 drejtues në nivel province ose më të lartë, përfshirë ish-ministrin e sigurisë publike Zhou Yongkang, ishin hetuar.